الله لا تزور كفنكم رسول البلد إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. E përveç këtyre, ai ka qenë edhe prej atyre të cilët e kanë porositur njëri tjetrin për durim dhe e kanë porositur njëri tjetrin për mëshirë. Nga ajeti mësohet se një nga cilësit e banorve të xhennetit është porosia për mëshirë. Banorët e xhennetit porosisin për mëshirë, këshillojnë për të qenë të mëshirshëm dhe janë të mëshirshëm. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është profeti mëshirës. Allahu thot në Kur'an: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ne të kemi dërguar ty mëshirë për të gjithë botët. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është mëshirë për botën e njerëzve, mëshirë për botën e kafshëve, mëshirë për botën e xhinëve. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është mëshirë jo vetëm për muslimanët, por edhe për kafirat, se i shpëton nga kufri. Se dhe kafirat trajtohen me drejtësi dhe nuk u bëhet pa drejtësi edhe kafirave sipas normave dhe rregullave të Islamit. Kurani është libri mëshirës. Awalam yakfihim anna anzalna alayka al-kitaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqawmin yu'minun. Allahu lartuar Kuranin pra këtu e ka konsideruar si mëshirë. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون ثوي بمرسين الله dhe me mëshirën e tij. Do të thonë mirësinë e Kuranit. Dhe mëshirën e tij do të thonë me Kuranin. Me tole të gëzohen. Allahu e ka quajtur Kuranin mëshirë. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në shumë hadithe ka folur për mëshirën. Hadithet që flasin për mëshirën janë të shumta. Dhe unë do të shkëpuz disa hadithet të cilat i ka përmendur El Mundhiri në librin e Targhib wa Tarhib, hadithet të sakta. Po i shkëpuz këto hadithe sepse ti kemi si argument kundër atyre që flasin se muslimanët për shembull janë ekstremistë, muslimanët gjallin terror, muslimanët janë gjakatar e kështu me radhë, gjëra të cilat në fakt janë vërteta. Muslimani është i mëshirshëm edhe kur sipas ligjeve të shariatit do të kuvepron shariati vritet dikush me drejt, vritet sipas shariatit njëri pa drejt. Muslimani tregon mëshirë edhe në mënyrën se si e therr baktin dhe kafshën dhe këto dal nga hadithet që do përmendet. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men lam yarhamin nase lam yarhamhu Allah." Kush nuk i mëshiron njerëzit, atë nuk e mëshiron Allahu. Thot një hadith tjetër: irham turham. Mëshiro që të mëshirohesh. Do të thonë mëshiro që të mëshiroj Allahu. Një hadith tjetër thot: arrahimuna yarhamuhumur rahman. Irhamu men fil ardi yarhamukum men fis sama. Mëshiruesit i mëshiron mëshirploti Rahmani. Mëshironi ata që janë në tokë që të mëshiroj Allahu që është në lartësi mbi qiej. Është argument ky që Allahu është në lartësi mbi qiej. Jo si thon bidatçit se Allahu është kudo dhe se Allahu nuk është në lartësi. Ata që mëshirojnë i mëshiron Rahmani, i mëshiron mëshirëplotë, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith. Mëshira për fëmijët. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i përkëdhelte fëmijët dhe i puthte ata. Profeti sallallahu alaihi wasallam kishte pran Hasenin dhe e puthi, ndërkaq që isha aty dhe El Aqra ibn Habis. Dhe tha, unë i kam 10 fëmijë dhe s'puthta asnjërin prej tyre.
Profeti sallallahu alaihi wasallam tha men la yarham la yurham, ai që nuk mëshiron nuk mëshirohet. Një beduin shkon ke profeti sallallahu alaihi wasallam dhe thot innakum la tuqabbiluna auladakum, sa ju i përkëdhelni fëmijët, i përkëdhelni dhe i puthni fëmijët. Do shumë e thonë që nëse bëjmë diçka të tillë, tregoheshin të ashpër ata. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam tha: "Awa amliku laka in kana Allahu naz'a ar-rahmata min qalbik?" Et çfarë kam dorën për ty nëse Allahu lartësuar ta ka hesh mëshirën ty nga zemra? Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ishte në një udhtim me shokët e tij. Edhe profeti shkon me kry një punë ose një nevojë. Një nevojë. Kale, fe wajedna humaraten ma farkhejha. Kale, fe khadna farkhejha. Kale, fe gjalet të farrashu bi gjenahajha. Fe gjaën nëbiju sallallahu alaihi wasallam fe kale, men fe gja hadhihi bi waladiha, ruddu alejha waladaha. Thot, pra, si që përmend, ishte profeti me shokët e ti një ultim. Profeti shkon për të kryer një punë ose një nevoj, dhe thot, ne gjetëm një lauresh, një shpend, me dy zoqët e saj. Edhe ja morëm zoqët. Edhe shpendi ka dhimbje për vëzhgjet e saj. Dhe thot shpendi filloi të përplaste flatrat, fletët, edhe të afrohej nga toka. Ngrihej, ulej, afrohej nga toka, duke që ishe i shqetësuar. Ishe i trazum. Vjen profeti sallallahu alaihi wasallam dhe thot, e kuptoi profeti që ai kishin marrë të vëzhgjet. Tha profeti sallallahu alaihi wasallam, kush i dha dhëmbje këtij shpendi? Tha në i dërgurë Allahot, ne i kemi marë të vejzlit, zosht. Profeti tha, këthe janë i zosht. Profeti ka urdhruar pra të tregohemi të mëshirëshëm edhe me kafshët. Me u tregu i mëshirëshëm edhe me shpendi. Feja islam është feja mëshirës. Atëherë si nuk tregohet muslimoni i mëshirshëm me njeriu, kur muslimoni tregohet i mëshirshëm edhe me kafshën. Gjithashtu thot, kaluam në zonën qale mararna bi qaryati namlin fa harraqnaha. Thot kalojmë në një zonë ku kishte milingona dhe i dogjëm. Profeti sallallahu alaihi wasallam e ndaloi diçka të tillë, tha la yu'adhibu bin-nar illa rabbun-nar. Tha nuk ndëshkon me zjarr vetëse Zoti i zjarrit. Profeti gjithashtu një herë shikon një deve. Edhe kur deveja shikon Muhamedit sallallahu alajhi wasallam filloi të rrihte lot nga syt. Profeti shkon e preku në gung. E fërkon në gung, edhe tha, men rabbu hadhe l'gjemel, kush është i zoti kësaj deveje, unë, tha di, a i që e kishte devejnë. Profetis sallallahu alaihi wasallam, i tha, fe innehu sheka i leje enneke të gjiuhu vë të dibu. Tha profetis sallallahu alaihi wasallam, kjo devejnë, mu ankua se ti nuk i jep për të ngrënë dhe gjithashtu e mundon në punë. Edhe me kafshën duhet me qenë i mëshirshëm, s'lejohet me ngarku kafshën më shumë se ç'përballon. Nëse njeriu e marr kafshën duhet ta ushqej. Nëse nuk e ushqen, me shit ose me e dhonë dikuj tjetër, ta mash kafshën, dhe të mos e ushjesh, është gjuna. Për çdo kafsh me shpirt, njeri u shpërblehet kur ofron diçka. O fi kulli, kebidin në ratë, betin sadaka. Për çdo kafsh
me shpirt njeriu me shpërblim. E dini hadithin e asaj prostitutës, asaj gruas, që mori ujë nga pusë, se isha e jetur, të pi ujë, pasaj doli nga pusë dhe gjeti një qen që kështë nëzjerë gjuhën nga etja e madhe, dhe tha ky qen tha, po vuan nga etja si të qeshun. Zbriti, mushi pingën me ujë, do mahe kur ngjitej në muret e pusit, kështu që e kapi opingën me gojë. U ngjit, i tha për të pirë qenit. Allahu ja vlerësoi këtë punë dhe e çoi në xhenet. Edhe në mënyrë e thërjes kafshës, një burrë i thot profeti sallallahu alaihi wasallam, ja rasulullah inni la arhamu shata an adhbahaha, fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam washatu in rahimtaha rahimak allah. Tha i dërguar Allah, mu më vjen keq tha me therr edhe baktin. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha, edhe baktin nëse e mëshiron, të mëshiron Allahu subhanahu wa ta'ala. Një burr po e mprehte thikën në sytë e baktis, dhe profeti sallallahu alaihi wasallam i tha, apo e therr disa herë, ky është kuptimi i hadithit që tregon se nuk lejohet ta mprehesh thikën në sytë e baktis. Në fakt therrja për baktin është mëshirë. Tu e ka funin baktia, kështu e ka vënë Allahu rasulin për dorim të njeriu. Baktin më mirë thuhej përpara me e therë se sa me e lonë të ngordë, qoftë nëse njëri s'ka ndërmend me e ngronë me fjalë. Therja për baktin është mëshirë. Nga ana tjetër, kush e torturon kafshën, të rrezikon të huaj dënimin zjarrin në xhehenemit. Një grua kishte një mace dhe as nuk i jepte për të ngrënë, e izolon në shtëpi. As nuk i jepte për të ngrënë dhe as nuk e lën linte të hante insektet e tokës. Dhe Allahu lartësuar për shkak se e mundoi macen, e çoi atë në zjarrin e xhehenemit. Allahu subhanahu wa taala na ruajt nga zjarri i xhehenemit. Pra, hadithet porosisin që me qenë të mëshirshëm për fëmijën, me qenë i mëshirshëm për të voglin, me në lemjer ham sa ghirena, kush nuk mëshiron të voglin to, nuk është për nesh, me qenë i mëshirshëm për të moshuarin, me qenë të mëshirshëm me njerëzit, me qenë të mëshirshëm edhe me kafshët. To janë porositë të dërguarit të Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në për hadithë. E këto qëra ne va të regojmë njërzve, të regojmë realitetin e islamit, pasë kush do beson, kush nuk do, nuk beson. E lusë Allahu subhanahu wa ta'ala që të najbetë do bishme këto që i djuam, wa alhamdulillahi rabbil alemin.